Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë për pjesën e fundit për ditën e sotme të kafe shjeto, miq të dashur, siç e keni vënë re këto ditë kemi dhënë hapësirë komedianëve të rinj mbi të gjitha këtij zhanri të ri stand-up comedy që quhet është vërdall, po bën namin, në fakt ka një adresë, po boll me reklamën, do të flasim me një nga protagonistët e asaj hapësire është Antoine Bello ose Anton Bello. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes, një çështje të ndryshme, është një vështrues kritik. Po, vështrues kritik. I realitetit, i përditshmërisë së keqe shqiptare. Pse është e keqe? Lea burr. E mi e lëm atë. Mi e lëm. Atë e lëm ti, po të di e lëm e lëm në. Nuk, po ti tani Anton Bello, Anton Bello është pseudonim apo e ke? Jo, kam emrin me të vërtetë Bello, që është ironi e fatit se po të më shikosh mua nuk Bello. Nuk tha më një Bello, paradoks po. Nuk do të tham Bello, tham Bello. Bello. Se Bello nuk është se në Itali për shembull nuk kalon bukur. Jo, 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 më thon Bello ti. Çne ti? Paradoksi punë kësaj që erdha këtu sot, e kupton se syri të vë. Ndërkohë syrit e mi të dy bashkë janë -7, e kupton nuk bashkë me syze. Pa syze. Si janë ndaj vështrimin e tjetit, a? Nuk janë ndaj vështrimin e tjetit. Jo, jo, fare. Ore, me qëra fjallë ati, Anton Bello, korçar do t'jesh normalisht. Me origjinë korçare, po lindë rritë në Fjerë. Ajde, po, mix, ajde. Një sekundë, që ka një histori tjetër simpatike. Po, babi ishte në Korç, mami ishte në Ersek, diku në mes bën një ekskursion para shumë vitesh, dhe thanë... A, që ishte? A do ikim Fjerë, ikim Fjerë, thanë. Në Fjerë, po pse në Fjerë nga në çdo vend? Është djepi kulturës së Shqipërisë apo? Kusho? Fjeri. I cilës kulturës? Djepi. Nuk e. Djepi. I kulturës, po shko se Fjeri ka pasur ndryshime tash. Nuk e di sa ta ulën balla. Nuk duhet si Fjerak, nëse? Ë? Nuk duhet mua si Fjerak. Çe, nuk e shef Fjeraku. Shqyr, ë? Nuk. Fare. Kam dëgjuar që ky ta ulën balla tani është vënë në Fjerë apo jo? Po, edhe gjetëm mbi emrin. Dgjose na zgjatën 3 ditë artikujt me Uliat Bërditë. Ne na sa edhe te ajo do kalojmë, po te kjo Taulandi do ja ndalesh atë çikse. Politikani Taulandi. Politikani, politikani Tauland që ka një jetë që pret dru, e kupton? Edhe besoj se e ka vendosur në Fjerë tash që të presi dhe ato pak ëndra që i kanë ngel Fjerakëve, e kupton? Tipa pres ishte batut me shumë nivele këtë thellësie kjo. Se Fjeri është qyteti ëndrave të mia. A pra, a pra do të duhet njohësh tu dai fort. Që ta kuptosh këtë batutën ora. Të dija më shumë fans të Free MC-s në fakt shumë nga çelja. Kur pi çik vishu stani me toka. Hajde vetëm po. Ora kur pi më shumë bëjmë të gjithë në pra po. Ndërkohë Anton, më trego pak ti në jetën e përditshme më çfarë merresh përveç komedisë? Unë bëj 3 punë momentalisht, se dhe prap nuk ja del, s'ke fal. Mirë se erdhën klubin ton. Po merr kredi, do të thënë zgjat. Marr kredi pastaj të shes dhe gjatë, unë paguaj kështet edhe. Jo, kështet e fundit e merr me sferë. Cili është zanati yt, kështu si arsimi? Unë kam mbaruar financën tek ekonomiku, pastaj kam bërë masterin Selanik Finance Bank. Edhe pastaj... Pra, si që njësh me fjallë të tjera, zhgënjimi fisit. A jo, dite preferuar e mami ti më Halloweeni, se të pak një ditë në vite shikon që unë një doktore. Jo, mo. Me vërtet, si... Dëgjo, jam shumë kurios për këtë komunitetin tuaj të humoristëve të rinj, komedianëve të rinj të Tiranës dhe Shqipërisë, sepse është shumë interesante. Kemi këto super personazhet e televizioneve, të cilët i njohim si aktor, por në fakt vinë nga rruga, nga shkolla mesme. Ndërkohë, undergroundi ose e themi periferia e komedisë është plot me të rinj të diplomuar që ushtrojnë zanatet e tyre, por bëjnë komedi. Po. A nuk duket pak është kjo është gjë më përqeshur në fakt. Është shumë përqeshur, po komedia nuk i paguan drita në fund muajit, kështu që duhet bërë edhe një punë shtes. Po këto më duket mua, po ju sikur keni një kështu si urrëtie me këto emisionet konvencionale të humorit. A ju pëlqen, a keni menduar? Jo, shko. Sa ata janë të vujt për staf, ju pse nuk shkoni andi? Kam përshtypjen sepse në llojin e komedisë që bëjmë ne shumë gjëra nuk mund të thuhen kur delin televizor, e kupton? Edhe si u dëshani. Përdorin dhe fjalor banal, bën dhe çakrasime, jargone. Jargone, po. Po jargon aty fillon me aty fillon me bi, ka fillon me bi.
Po që nuk e di, ndoshta në të ardhmen po të na duhet diçka më shumë lekë edhe mund të futemi në televizion. E, sa mirë do që mirë se erdhët. Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Po kam ndonjë çudi të rrit. Ndërkohë ti nuk ke shumë të batutat me çka më rrit tek këto shakat e shkruar, ti je te komentet e aktualitetit më tepër. Cila është fusha jote e preferuar? Un jam pak më shumë jam tek përditshmëria ose këto gjërat që janë bërë tabu edhe duhet t'i flasim çik më shumë. Po klishet. Klishet. Që për mendimin tim, nëse nuk diskutohen, atëherë do të thotë që do ngelen gjithmonë ashtu, edhe nëse mbi gjitha, nëse s'bëhet humor me to. Absolutisht. Edhe një çik me politikanët pastaj se. Një çik u bjerën. U bjerën, e vrisën mendjen. E shoh që kë mua vëlla gavo. Ta kam të apo s'do e han. Un them me ham, kështu që ato pulën se për gjel. Edi çfarë fundja varja më çfarë do ham, keq. Kush është politikani jot i preferuar? Për momentin kush ka më shumë material? Për momentin janë dy, është Mbreti Edi Rama dhe Mbreti. Edhe Faraoni për disa edhe Lalieri. Bashkë në disa po të njëjtë të tjetrin. Kem do presim vetëm kërcënim ishte. Do sillim vetëm 3 sekonda nëse do shkruaj Erion Velia. Harrova që s'ta bëhet vonë edhe po shkruaj. Ah, pra, edhe. Shikoj, është diçka. Po pse pëlqen Lalieri për shkak? Po Lalieri më duket si një... Po pse i thon Lalieri? E thot vetëm, e ka shpirtin. Lalit gjithve pra, është si... E ka shpirtin si shpis. Kemi rënë ne viktime sloganit aty. Se si thon Lace. Jo, se do t'jesh Lace. E pas, është problema i mobë. Lali. Po më pëlqen Lali, se është... Besoj është njeriu që është më i përgjeshëm për këtë pjesën e energjisë elektrike për argjimin, se... Edhe ku shkon te zyrat e bashkisë, edhe ku shkon në shtëpi, shikon një dritë ndezur, thot fik. Fik apo fakof? Jo, fik në këtë rast, fakof nuk e di ku ti thot. I thon kështu me kur e fik kur të bie paneli. Amo, Erion. Keni koment, keni kundërkënd. Po, Ramos më qen. Un besoj se duhet ta mbroj çik Ramën në këtë rast. Po, ka ardhur momenti të syrit të mbrohet Edi Rama. Të mbrohet Edi Rama, sepse shiko, zërat janë, un nuk vërtetoj dot gjë, zërat janë që përdor lënd narkotike të bardha. Ema kokainë. Kokainë. Përdor kokainë edhe. Dhe po sova. Edhe besoj se duhet ta mos ta gjykojmë te gënjeshtrat se i ka gënjeshtrat bardha, e kupton? Jan çiko. Ne që nuk do të hymë burg që tani se është jam shumë i ri akoma. I ri. I ri tash. Relativisht, po tani gjithsesi. Pra kush pi ashtu thot gënjeshtrat bardha. Sa është duan njështë pra nëjështë dhe nava bardë, se bërë e së bardë i fare. Po pra, që e ka vënë Rama, ku ka qenë kryetar bashkije. Po pra, nava bardë, pra. Natë e bardë. Qa bënë në Edi Rama natë në bardë? Qa thullë, qa të mërë menja? Kam përshtimin se... Këtë bi perdja. Sytë këshu. Dhe të se ka i problem që ashtë shumë domla dhe pi ujë shumë. Jo ma jesh ashashim të bërë. Nuk e di u qa është, po të di qka është. Sa pa gjë, shumë. Po, ndërkohë këto të opozitës nuk i ke qef, apo funde ku ti bëjtë bëjtë për ato? Si kam qef, i kam qef dhe ata. Do me thënë, për doktorin nuk them do të gjë. Doktorin e dua shumë, edhe shpresoj që në moshën e ti dhe muat më rinë është mirë shuzet e djelit. Jo, për shumë e djelë, do në që nuk delë nga syri. Jo, fani na, unë kam qenë pjesë e forumit rinor të Partisë Demokratike në këtë universitet. Mu kam qenë dhe unë për atë bunë, po... Së të kam parë. Po, s'kam bërë pjesë, të shkam vetëm letërën kam. Pas ka dhe një eksperiencë politike, do më të. E kam, më pëlqen të shumë kjo pjesa të ndryshuarit, diçka, ose vëmëndja, e kupton. Dhe më kur rritë e vendosë e thjesht talësh me atë gjërë. Po, isha një luan i thjesht atëhere, tani. Ishe luan, po të vjesht, hoqe krife në ditë. E hoqe, duhet vjeni moment. Që rritesh, ndërkohë, Anton, a keti që influenca dhe preferenca në lëmin e komedisa? Ke komedian të preferuar? Sigurisht flasim për ato që janë babalaret e zhanrit, edhe flasim për qëma të rinjë të Shqipëris? Unë në Shqipëri që këtë vështirë. Oke, në Shqipëri ke Anton Bellon, nuk është e drejtë. Në Shqipëri kam ata me cilët kam kolegë, cilët diskutojmë dhe të bëjmë batuta bashkë. A jeni një lëvizje tani më? Besoj se është kemi filluar, ndërkohë që nëse rritet pak më shumë vizibiliteti, besoj se do bëhet një lëvizje, sepse stand-up comedy atë ka. Domethënë tani e keni në letër pushtetin, po në praktikë ende jo. Jeni si Lulbasha.
pak. Në në portokalle mojte. Jo, nuk kam asgjë. Mund ta tallim se. Jo, po këtu nuk dua ta tall te ky emision se besoj se e shef. E kupton se i dhem syrin ku shef syrin. I dhem syrin ku shef syrin. Po i dhem dhe shpirti prat po po. Nuk u them që ai s'është zgjuar këtu. Edhe mund të jetë duke fjetur, nuk e di. Sa është ora? 9:48 minuta. S'ka shanse ti të zgjuash. Beson, a? Ja. Ne çojmë gjashtë, po. Luli. Është update Luli. Luli kur kishte hall zgjuar 12. Mund të bëj një disclaimer kështu. Po. Këto që them un janë komedi, nuk duhen marrë seriozisht, nuk e kam shpinë as tir. Faleminderit. Na fikë lulla me. Po ne tash një që mendon se ka pushtetin është edhe ky. Çe ka ky? Si e ka mua emrin? Arrova emrin aty. Na e kujto pak. Alibej. Lidi. Enke Ledi. Do, edhe pra te e mendova i batut, doja ta thoja, pasaj duhet të shpjegoj gjithve se qa bën, qa funksion i kare, nuk na del emisioni. Po se i ikën la shpecia batutës. Edhe thash po e lepare. Se është Enke Ledi Alibeja, njëri që ka qenë për dë, po pastaj u bë shok më bashën. Tani nuk është. Uribu Basha i thanë këti do bësh ti, po Basha s'ka ikur ndërko. Po ka thënë që do ikë Basha, po s'ka të ndoreqen. Po tash është puna. Është si puna ime që vete gjithmonë në shtëpi bëj sikur e kam qef atë gjellë me bamje, po s'më pëlqen, po prapë ha se mami thot ha. Ti jeton me prindrit akoma? Un jo, jo, jetoj vetëm për momentin, kam marrë një super garsoniere. Super, ëh? Është 30 metra katror, është diku te 400 euro në muaj ose pranon dhe kështu ai pagesa me litra gjak, me litra gjak. Po. Po e ke zero pozitive, është më mirë akoma. E ti e pasë si më e. Fakt, sa mund të më çfarë? E ke 2 giga ti. Ky e ka zero negativ, ky e merr mund mes bllokut shpin po ndaj. Me gjak. Me gjak. Me gjak. Ja di sa po me gjak. Me gjakun e ballit tënd. Me gjakun e ballit. Ti je shumë i fortë edhe në rrjetet sociale, kam parë bën namin hipotezën në këto rrjete sociale. Po e përdor dhe mbi të gjitha apo të ndihmon komedia për ashtu gjë? Për jo, nuk po më ndihmon, nuk po më ndihmon as pak edhe nuk e kuptoj pse, nuk e di. Nuk e di. Po shikoj me këtë vozin e grijen e tani shikoj ato ka kanë 2 orë. Ajo është tjetër komedi, lala. Po se s'është komedi, kjo është dramë. Kjo është dramë, nuk është komedi. Unë i përdor pak. Atëherë bëjmë një apel për gocat që mund të jenë të interesuara në këto momente. Anton Bello është beqar dhe i disponueshëm dhe është gjalmë humor, del fani. Mendojeni, po pse s'po të ndihmoj rrjetet sociale, si ka mundsi vetëm ty? Edhe doktori ka hapur fytyrë. Shiko, unë si kam qenë. Unë kusë mos shkruaj në erën. Jenë vetëm thjesht aty kam vetëm ataj, është edhe kaq. Ja, është. Po je pa. Je? Tani, ja, me dhe ja, more. Po kam dy orë me këtë, po këtë se marrë. Ka një problem, doktori, do të sqarojmë pas të unë i përdor dhe TikTokun që është hapur masivisht tash. Po. Edhe pse më duket një aplikacion shumë toksik. Shumë, nuk i kam qef rrjetet sociale, po më duhen për vizibilitet, po TikToku ka bërë një budallik të madh tani që pjesa që minatos më shumë janë këta minatos. Më bën të shoj, të më ngacmon imagjinatën. Ti flet atroshme. Po, janë këta meshkuj që dalin dhe bëjnë si të bukur aty. A dhe është kjo video këtu? A një plan për tretë Antonit, lutëm? Ta shohim këshu një plan TikTok-u? Regjia? Ka njëri aty, apo ka një pushim atë gjithë? Va, okej. Okay. Janë këto video të shu, nuk e di sa mire bërë, anëse mua s'më shkon ajo, jo, më gjë. Ma së mundo, ma së sotë. Ruë e këtu video, se atë të bëjmë, rruë e se në duhet. Po ti bëj pak ti si të shumë TikTok-u? Një plan për tretë e këtë tjetë? Këja bërim bukur. Ah, e pe? E qau. Shi gjbuz. E qau. Edhe lëbizja dorës. E mbylli me leksione për TikTok-un si të gjuani në të femra. Ndërko, Anton, ku mund të gjej publiku? Në Instagram Anton Bello, në TikTok Anton Bello 28, te Corner Comedy Club. Ne aty bëjmë stand-up-e tona, mund të ndishtin dhe faqen në Instagram. Edhe në fakt ajo batuta e Ramës, me gjenje 7 bardhe. Bëra 7 të tjera, po kjo ishte ajo që më pëlqeu më shumë, dhe ka bërë ajo pronare cornerit. Edhe nuk e dia duhet ta thoja këtë tashi se a do t'i shtojmë okay, taksat apo do t'i shtojmë taksat, po që nëse. Po se shef Rama te emisioni. Ju cornerit keni më shumë armiq se syri, valla. Na ushtua edhe një kështu kur ishte Uljadi këtu që unë se mora vesh. Po. Ajo bëri atë batutën me apa do lapa që ishte. A me një
Na akuzuan për seksista. Për, e, tani ishte kjo, tani zonja në zonjusha nuk e di, Vivian Mancellari, ka kishte shkruar një artikull. Ah, okay. Ku thoshte që ishte homofob apo ku di unë. Kush? Uljati dhe si vleshka mes Dhjamit mes ju të dyve. E kishte për Dhjamin, për, besoj. Dhjam kam dhe unë sa duash. S'ka gjë, do rrugë që blesh. Mu mlin në radje. Ti e fit. Edhe doja ta adresoja pak të... Ta përshëndesim, apo jo? Edhe ta përshëndesim, sigurisht... I kemi gjanë, pa tjede. Po që në rolin e komedianit, ajo që Uljadi thot, apo unë them, nuk duhet marë seriosisht. Okay. Është komedi, është humor. Nuk mund të kërkosh nga të tjerët, pastaj që të mos jenë homofob, nërkoj që ti vetë bësh humorfobe. Humorofobe. Humorofobe. Është fjalëre e bukur. Atëherë gjetje re kjo. Po, sepse mbi të gjitha Uljadi është pjesë e Corner Comedy Club, që është një biznes, një lokal që atë kauzën e tyre ka suportuar gjithmonë. Edhe nuk mund. Që po bën armiqë edhe ndërmjet. Po bën armiqë ndërmjet njëri tjetrit. Atëherë pak më pak emancipim në kuptimin e batutës, sepse nëse nuk arrihet të bëhet humor me diçka, si e thash edhe më para, nuk do arrit të pranohet asnjë. Humori këtë ka, i bën gjithë bashkë në humor, nuk ka të paprekshëm. Nuk duhet të ketë në fakt as në gazetari nuk duhet të ketë të gazetarin nuk duhet të ketë paprekshëm. Pastaj ata që duhet të jenë më vërtet paprekshëm merret policia, po çfarë kemi ne me ata? Me ata për ta ngullur me një nga rolet e tua më simpatike që kemi skandal me kon Alfred Çako. Alfred Çako. Toni Konspiracioni. Toni Konspiracioni që dojë? Në të emisioni Vështrim Kritik. Toni Konspiracioni është emri personazhi. Okay. Më thoj teorinë konspirative të ndët preferuar. Të timen preferuar është pse jemi popull komunist. Nga këto vaksinat e Covidit, në fakt kishin mikroqipe brënda. E këto mikroqipe të godisnin direkt në mitokondri. E bënin njeri unë më shumë komunist. E kjo ka filluar që me vaksinat e gripit. Ka përshu ato që të linin shenjën do, që nga gjyshri tanë. Se i bënin në Kina ato, edhe vinë në Mao Zedong. Jeni gati, thoshte? Po. Po, i thoshna, qa mungon mikroqipi? Ja, ja, tje, këtu, i the mikroqipat. I bën gjyshe... Tje, kje shenjën e vaksinës? Ua, shenjën e gjyshe patkua. E qartë, e qartë. Ka njërë që i besojnë vërtet të teorinë të ne? Kam frikë se po. Do jetë gabim, po ta besojnë. Kam frikë se po, mi që ta shifën i hidhin një sy, anë të dy sy të se ka nevojë, përndim. Antoine... Të tatër dojë, jo të dy. Antoine Bello, mi që ta urdhro. Doa të të bëj një pyetje. Po, shkepe. Ti kur i bën gjerat, i bën nga një herë, apo nga dy herë? Kur jam në formë edhe dy. O kur e që formë, bëta ka tre. Nuk po flasë për ato 3, 4, 5, këshu, unë po flasë për gjerat. Shumë punë të shpis. Unë kur i bëj njerë, i bëj prapë. Kur ikim punë, këthejmë shpi, iki prapë në punë, dhe gjithmonë mas kona, e kam bërë më shpejta jo. E di pse? Se jam gjithmonë në garë me vetën. Orë, unë s'po marrë veç që ka shkojtu kjo këtu njerë, po mirë. Falem dhe. Super batut të mbajnë për të mbjullur. Pjesa më interesant ishte doktori që i kaloi kështu. I kaloi komplet kështu. Do t'a dhuroja të iPad-in, doktor. Por nuk e dhuroj iPad-in, do t'a çalezon këtu. Do shihemi nesër në 7:00 deri atëherë pas një ditë spektakolare puthi të përçafimeve.